Një sasi prej 500 kg hashashe njësur nga brigjet shqiptare është sekwestruar nga autoritetet italiane në monopoli të barit. Trafikantët janë pikasur nga forcat e rendit, ndërsa ishin duke transportuar sasin e hashashit nga gomonja në dy furgone. Ndërhyrja e tyre ka bërë që trafikantët të largohen me shpejtësi duke praktisur hashashin me një vlerë tregu 2 milion euro. Si pas autoriteteve italiane, Gomonia ishte nisur nga Shqipëria dhe ishte e paisur me dy motor të fuqishëm për të shpëtuar në djekje së motove detave italiane. Në muajt e partë të 2017 nga autoritetet italiane janë sekuestruar sasi rekord kanabisi të nisur nga Shqipëria.